Sala e sporteve bashkim Selishta në Gjilan, umbush me familjar e qytetar të shumt, të cilët erdhën për t'i uruar haxhileret e kësaj komune, që këtë vit do t'a kryen obligimin e haxhit. Ky tubim u hap me lexim të pjesëve nga Kurani dhe më pas të pranishmëve ju drejtua me një fjalë përshëndetse, kryetari i këshillit të bashkësisë islame në Gjilan, Naim Aliu. A i foli për rëndësin e këti obligimi dhe uroj haxhin që të kthehen shëndosh e mirë e me haxh të pranuar. Pa dyshim që është një met i Allahi Gjeleshanuhu kryer ja haxhit. Pra, këtu ftyra që sot ju i kini para veti, burra dhe gra, ju përgjigjen Zotit vetë u i thonën, Lebejk Allahum me lebejk. Haxhi i pranum nuk ka ndonjë shpërblim tjetër për haxhin e pranum, për vetë xhenetit. E lusëm Allahin Gjeleshanuhu që gjithë haxhit dhe haxhiket tona të kenë shëndet plot, të kenë rrugëtim të bardhë dhe të mirë, të kryjm punë tona për cilët kemi bon jetin, dominojnë shpirtet dhe zemrat tona sabri, durimi, respekti i ndërsjell dhe lutim Allahin Gjeleshanuhu që të kthehemi me haxh pranum. Ndërkohë duan e haxhinve e bëri krye imami Ilias Mustafa. O Zot, na mundso që për hir të haxhit të arrijmë knasin tënde, të mirat e xhennetit. Dhe në mënso që të shohim ty, i bekuar je, o Zot, bërë që me bekimin tënë të gëzohemi ne, etrit tanë, nëna tona, bitë dhe bia tona, lezrit dhe motra tona. Për detaje rrethnisjes për në vende të shenjtë, ta haxhint i njoftoj me informacione të detajuar, sekretari i këshillit të bashkësisë islame në Gjilan, Agim Hyseni. Nga komuna e Gjilanit, këtë vit do të udhtojnë për në haxh 152 haxhinë.